me fshjellta, me peshker. Adam, pasal? Unë e po. Se jo, shumë e kompliku me mbo keshe. Jo, be, asht? Në ashtë, ka njerës, po, ka njerës e të në atë e zhjellë. Edhe, me hongër të shka, mikrobar. A bëjnë anë i ditë lakë, e, sarme? Ti se dënë. Aha, sa. Po se di pëse s'monëm speca, ti kisha bot specat mështa. Nëse dani ju bëjnë edhe të carme. Okej. Po, me shiru me vitë. Pa, nështë ta ka artë kur gjë? Kufer. Kufer. Nështë aja pora, din aja hola. Kështë në shëndur. Që mirë pëtatë. Që të mishë e këmë bua në caba? Po? Po. Përgjit e këmë përgjit. Gatë e këmë përgjit. Olik! Vëna. Që që të mi? Që dhe të bua është. Dhejt vlen. O zët. Isha këmë gjithë. Jo zëgjit e allo, për që të bua. Dhe të bua e në po? Po. A banë gjysë me marë? Po, marë. Beqë të bëjt pasullin, prit. Gjelozia Midide Ollë, ollë Dhe, jodri Dhe gjej strojki Ose që bol Se pas nga di që ka pas, e vallohi Lushi që Bërë, që për pasur lja hotë Ka? Në ombre gjë, më strop. Ade, më rëndzio, më që i duhe. Me kitë? Mhm, dankë shumë. Dankë shumë.